Pas pauzës një javore vazhdojnë garat në Ligën e dytë republikane në futboll. Gostivari në javën e 6 do të udhëtojë në Shkup për të përballur me ekipin e Euromilkut, ndeshje kjo që do të jetë derbi i javës, pasi që përballet ekipi i vendit të 3 dhe vendit të 4 që ka një diferencë vetëm një pikë. Ekipi i Gostivarit ndaj Euromilkut kërkon fitoren e parë si mysafir në sezonin e ri. Trajneri i klubit futbolistik të Gostivarit, Mensur Jakupi, thot se kemi punuar mjaft gjatë pauzës për këtë ndeshje dhe prej që t'i marin 3 pikët e para nga një ndeshje si mysafir. Po, si që dini, më thonë Euromilku vitin e kaluar ishte pjesë e ligës parë, të cilët deri në ndeshjen e fundit ishin, në më thonë, për të ngelë në ligë, mirë po edhe ata ranë prej ligës. Fillimin e kampionatit ata e kanë fillu keq, mirë po, në bas gjyros dytë ata shumicën e lojtarëve që i kanë pas në ligën e parë i kanë kthej, dhe një ndër ekipet më të forta të ligës me kuadrin e lojtarëve të cilët kanë. Mirë po, ne mendoj se jemi ne përsi për shkak se kemi fillu me kohë me përgatitje, ekipi veç është në atë fazën ku ka zhvillu 5 ndeshjen kampionale dhe një ndeshje të kupës, dhe do tjetë besoj një derbi i vërtet, ku besoj se ekipi jonë të arketone 3 pikët e para si mysafir, edhe pse është ndeshje i rëndë, mirë po ne synojmë që nga kjo ndeshje të kthehemi me 3 pikë. Edhe Burhan Ali, mesfushori i klubit futbolistik Gostivari, tha se ekipi ka punuar që ndaj Euromilkut të shënoj fitore. Po, mendoj se nesër është një ndeshje vështirë, por ne shkojmë për mos të humbur gjithmonë, dhe pse jo edhe 3 pikë. Kemi punuar maksimalisht dhe mendoj se do t'i arrijmë suksesit. Ndeshja Euromilk klubi i futbollit Gostivari zhvillohet të shtunën më 27 shtator, me fillim në ora 15:30 në stadiumin Boris Trajkovski në Lagjen Maxhari. Ndryshe që të dy ekipet në sezonin e kaluar garonin në ligën e parë futbolistike të Maqedonisë, gjë të cilën e dëshirojnë të dyja skuadrat ta kenë edhe në sezonin e ardhshëm.